përshëndetje, përkejt përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në videon e rrallës jeni këtu prapë me Dardhin edhe sot përsëri me një video tjetër. Vështirë me kesh pak. Këtu jemi me dy kerrë, një kerrë që e keni pa më herët është golfi, po deshta më qit pak me muzhvenin. Ky është një golfinish i vitit 1983, domethënë për herë të parë ky golf u kon diesel 1.6. Motorin e ka pas me 69.000 të kalume, po ky ka bërë disa ndryshime në kerrë ku ja ka ble, e ka bërë një Passat tjetër. Ati Passatit ja ka marrë bere 6 motorin edhe ja ka qitë tina. Ta shumë me pala pak ta shumë detaje. Kjerë është ekstrem i rujtën. Në ekstrem, ka kushtu shumë. Sa që ja fillu qmimi ta tina. Nuk për thonë për nej sen kështu, apë din për viti 1983 me 2011 vlera tina ka rritë dhejnë 14.000. Ku pritë të halaj investime, ka më bo një gjyë e gjelbërt e Lamborghini, në ashtë e dini cilë ashtë edhe thamet BBS ose Crom duket, nuk e di. Gjasht dhe OHC do! Sa zhur me, ej! Kështu është edhe një golfnish. Shumica pjuve e keni pa dhe muri me thonë që a ki bo me këtë golfnish. Po, kur të dhezët kjo, ndryshon gjithë shka. Shumë keni thonë Dardhi pse specialt golfin dhe specialt mo ka përfundu puna e golfit, më thonë s'kem qa me qitë më shumë rëtina. Po dy sene që si kum kalzu hiq dhe më thonë, është se golfit që e, ja kemi ndru këtë disqet, zdia pësheni, afropa. Këto, që shumë këto për me po qita, vden? Këto ja kemi bo e kështu si me vija, kështë e përftu hir pak, edhe amortizirë aty, dini që jenë konë 4 gishta, ta është e kemë vish një. Më thonë amortizirë aty, ja kum qitë gjysë kënja, nuk përdi, veç federat ja kom ndryshu. Për para e kom bo 45 cm më doket, e mrapa 40 cm, puna që kur tullet dikush më bo taman. Ta shte dojmë dalë me vozit pak që t'kerë, edhe dojmë janë një zhrumë në senet e krejtë. A të vëdhezim i bismila. Benzina e kjesin. Uffa. Ajde, cëpë. Ajde, në bismila. Shnelle. Shumë pa qilë në eron, ej, në ekstrem. Puna që... Puna që du të lëkon ashtë të kjeri me ekstremu, mas më didish. Për që ka njëse. Dini se nashta golfdryshin që e kem na. Besëm një që lërgë me këto është. Lërgë, a din se e shtrengu me i. Ku ku e i. Pra minu është ashti sa dole pak asfalti, ka qasa që kime bo dhe një karë, po të me pas shumë kujtese dhe rruga është pak e... Kështu, si sfidish me tonë se e lërgë. Me e lërgë shta, mundet kollaj më shqit kjerri. Pa mërë për asy shë e kim puat e dimit a ju, amo... A nuk i kom jetë në këtina. Ka gjo sa që njëna jepi një... Ja, shumë, shumë bujshë. Shumë alë në ordin. Që bu makina i kush që ka me dalë me këqyra në esen se vendon që e bën që kjo kemë. Hajde. Ha ha ha!
Masha Allah e ne. Kur është ul gerri, ekstremo go shumë ai mirë. Po të pas kujdes pak këto. Nisi në bazë të kesh. Të zbe rovnesh. Apeni. Mi do na dina mos se ti të vëres. Ana shta zhuma aty na shumë pas, zhuma benzinit ashtu. Vedeți ce îmi pasiune mea e pe până eu. Ce ne dăm? It was at this moment that he knew he fucked up. Për fat keq na ndodhi një sen shumë palidhje ku edhe u kon një dënim meritor, ku për shkak të atij dënimi unë 3 muaj ditë domethënë kam marr patentin edhe mirë ma kam bëu, po nuk kem edhe rrugë na Knena për shembull, edhe jam kon 118 km në orë, rruga u kon 60, po kon rruga Knej për Prishtinë. Normal kuptohet është dy trokësh, është më drejt, edhe unë ja pa pak, desta me provu kërri për juve, po që hongra dënimin, shnosh qa me bo, kështu që kjo ke edhe arsua pëse nështë e ku po dhe titullin 3 mujtet pa video. Qa me bo? S'kem që në ndo shpesojmë që ju ka pëqy kjo video, edhe pëse o kone shkurt s'kem mujt me kalzu shumë për këtë kërë, shumë adrenalin të madhe, po kone është nësë shumë i shpejt, se i ka 185, po është i letë edhe të qysh se di, kajtë ndryshë pëj dizelit. Kështu ju përshëndesim edhe shpesojmë që ju ka pëqy. Peace out.